Tani do flasim për diçka tjetër. Diçka tjetër. Se çdo hero i madh ka një antagonist, po aq të madh. Batman ka Joker, Neo ka Mr. Smith, Harry Potter ka The One Who Shall Not Be Named. Po, po, po. Skënderbeu ka Hamzain dhe gjithë shokët e tij otoman. Kurse do tek Piranha, ne tek Piranha cili kemi vaun e dejes. Oh, it's madness. Po, një vend që nuk del në asnjë edicion lajmesh përveçse kur ka përmbytje. Por Piranjat e kthyen në qendër të vëmendjes, sepse çfarë nuk ndodhet. E fakt e di, sepse i kam ndjek edhe investigimet e tjera, por s'pa ka nëllë tani. Në një konvikt të vaut të deje, Sildi, kemi të bëjmë një fenomen paranormal. Oh, unë i kam frik. Një guzhin fantasm, Sildi. Oh my gosh. E ndjek. Në Shqipërinë e vitit 2023 ekziston një shkollë e cila ka një konvikt, i cili ka një mens, e cila ka një ndihmës kuzhinjere, edhe pse ushqimi shërbehet me catering, pra një kompani e kontraktuar, sjell çdo ditë ushqim të paketuar për nxënësit e kësaj shkolle. Institucioni në fjalë është shkolla mesme profesionale Ndremjeda në Bushat të bashkisë Vaudej dhe situatën do t'ju aqartësoj më poshtë. Deri në fund të vitit 2019, shërbimi catering pra sjellja ushqimit të gatshëm dhe të paketuar funksiononte normalisht. Dhe natyrshëm, nuk ishte nevojë për staf të kuzhinës. Por në këtë vit, në organikën e konviktit shtohet një ndihmës kuzhinjere. Po kë ndihmonte ndihmës kuzhinjerja kur nuk kishte kuzhinjer dhe as kuzhinë funksionale? Por kjo situatë vetmie dhe izolimi nuk zgjati shumë për ndihmësen e kuzhinës. Nga bashkia Vaudejës u vendos që pasi ishte sistemuar ndihmësja, të sillej edhe kuzhinjerja. Pavarësisht se ushqimi për nxënësit konviktor vazhdonte të sillej i paketuar nga jashtë. Në të njëjtin muaj, konvikti shtohet në organik edhe një punonjës mirëmbajtjeje, diçka normale në fakt, diku një llambë për t'u zëvendësuar, diku një rjedh ujë e diku një pllak për t'u vendosur. Gjithmonë ka nevoja të tilla. Sidoqoftë, mbajni mend mirë këtë person, sepse do t'a takojmë përsëri gjatë kësaj historie. Ndërkohë, kthehemi tek kuzhinjerja dhe ndihmësia e saj në kuzhinën që nuk ekziston. Sepse, në janar të vitit 2020, dy zonjat në fjalë i bashkëngjiten në organik kolegu të tyre të mirëmbajtjes, duke shtuar në tre stafin e ndërimit të llambave. Menduat se do të mbylli këtu? Jo, sepse ping-pongu me këto tre persona vazhdon. Ky përforcim në stafin e mirëmbajtjes zgjati vetëm një muaj. Pasi zonjat përmisuan situatën të sektor, një tjetër sektor thiri ndihmë dhe zonjat u shfaqën aty, të gatshme për të dhënë kontributin e tyre të vyer. E ku tjetër do të thonë ju, përveçse në kuzhinën në të cilën asnjë recetë gatimi nuk ekzekutohet. Duke që konvikti shkollës Ndremjeda nuk gjente asnjëherë qetësi, prandaj më 14 shkur 2020, në ditën e Sh Valentinit, bashkia Vaudez vendosi ndryshimin e mënyrës së të ushqyerit për nxënësit nga catering me gatim në kuzhinën e cila prekosh kishte zënë pluhur. Më në fund, dy zonja do të kishin mundësi të shkrinin talentin për të ekzekutuar recetat e akumuluara prej muajsh. Dhe për këtë urdhëruar përdorimi fondit limit prej 5.779.000 lek për blerje artikull shqimor për konviktin e kësaj shkolle. Dhe këtu vim tek një tjetër barcalet. Në artikut e përsaktuar si pas kontratës së muaj djetor 2020, mes bashkisë dhe operatorit ekonomik që do të furnizonte me artikull shqimor konviktin, mes të tjerash, bie në sy një produkt tepër i rëndësishëm për nxënësit adoleshent. Kafeja plot 20 kg në një konvikt ku nuk ka as bar, as ekspres, madje as filxhan. Po sa kafe dalin me 20 kg? Gjenda na thuaj lutem, sa filxhan kafe mund të realizosh me një paketim 1 kg kafe? Diku ke 114 sot. Kafe dhe makiato bashk. Ndërkohë, 100 kafe janë të sigurta. Patjetër që po. Dhe pas këtyre perlave, mendoni se kemi mbaruar absolutisht jo, sepse bashkia Vaudez është një meme gjithmonë në lëvizje. Më 21 qershor 2021, konvikti kthehet me shërbim catering dhe kuzhina, që më herët nuk funksiononte, do të vazhdonte të mos funksiononte. Por, nëse shërbimi cateringut u rikthye si më parë, kafeja vazhdoi të përfshihej edhe në kontratat e reja. Sepse kafeja është si droga dhe djemë 15-16 vjeçar të konviktit nuk mund të vionin procesin e arsimimit pa një filxhan ekspreso sa po të hapnin sytë. Edhe pse si që tham, filxhana nuk kishte. Dhe kështu, në listën e produkteve për konviktin nga data në shkrimit të kontratës në qershor deri më 31 djetor 2022, u shënuan plot 100 kg kafe. Me sa duke në shkollën Ndremjeda të Bushati, studiojnë zënës brazilian dhe kolumbian kafe dashës të thekur. Për të kuptuar më mirë, preferojmë të shkojmë vetë në këtë institucion.
Ndodhim në shkollën profesionale Ndrimi Eda, njësia Bushat, ndërkohë siç edhe pat nga planet, askush nuk na ndaloi hyrjen. Fare lehtësisht mund ta hapësh derën dhe të futesh fillimisht në shkollën Ndrimi Eda Bushat dhe më pas në konviktin e kësaj shkolle profesionale. Por këtë radhë nuk kemi për siguri në shkollë, kërkojmë të takojmë përgjegjësit e kësaj situate, por përballemi me një kujdestar i cili nuk është se ka shumë për të na thënë. Atë kuptuam që folët me drejtore. Ok, juve kush jeni zëtri? Sentilian Lukaj. Sentilian Lukaj. Sentilian, unë jam Ariola, ti nga emisioni Piranjat, gazetare. Atër, ne kemi një problematikë të cilën duam faktikisht të presim drejtorin, përgjegjësin, për çfarë kemi ardhur që t'ia shpjegojmë në radhë parë historinë dhe pastaj të marrim përgjigjen e institucionit. Po, patjetër. Po, patjetër. Po, patjetër. Po, patjetër. Po, patjetër. Po, patjetër. Po, mund të thua që sa e ka vonë esëm, na pres dhe ti të regojnë për çfarë kemi ardhur dhe të na sqaroj, sepse më duhet përgjigjet. Okej, po pres. Pasi nuk marrim asnjë përgjigje nga kujdestari, stacioni i radhës është Bashkia Vaudez, një njohje e vjetër e emisionit tonë. Po çdo person që është i punësuar në bashkinë Vaudez, që ka një procedurë të rregullt për punësimin, financa është detyruar ta paguajë. Jemi të qartë tek kjo pjesë? Kjo është përgjigja ime. Pra i nuk bëjmë e verifikimin nëse personi në fjallë po temi është guzhinjer, apo është banakjer, apo është... Atëherë i bje që financat dalen të investikojë për mbërë të bashkisë. Pra, burimet njërzore juve? Jo, nuk e di burimet njërzore, po ka një procedurë për punësimin e punonjësve. Në momentin që është kërë procedurë, financa është detyruar të likuidojë punonjësit. Por që duhet të drejtoni me shkresë, mënyrë që të natë kemë informacion të detajuar për këtë pjesë. Pasi shefi financës ja delegon përgjegjësitë zyrës së burimeve njerëzore, kërkojmë informacion nga ish përgjegjësi i konviktit të shkollës, zoti Elvis Preçi. Un kam listën e punojësve në konvikt në muajin shtator. Në personel, zonja Mira Shkel ka qenë ndihmës kuzhinjere. Pastaj vazhdon prap, ndihmës kuzhinjere. Deri në muajin dhjetor, gjatë kësaj periudhe, konvikti i shkollës Ndrimi Eda ka pasur shërbim katerim. Pra, nxënësit ushqeshin me ushqim të gatuar titull dhe të tillë. Tani, ndihmës kuzhinjere, apo pas kuzhinjerja, çfarë arsye ka qenë pjesë e stafit? Për këtë gjatë që më kërkën tim, ka kërku informacion në prokuroria. Pak rëndësi ka, okay, jo. Për të që unë për të cilë është përgjigja juaj, në timës kushinjëria, ka kanë dimuar një dhe për kë ka gatuar, dhe më thëmë për qëfar arsye ka qënë pjesë në stafit. Unë ka kërku informacion në prokuroria për këtë pjesë, i kanë këtë përgjigje, dhe mendoj, për dërsa është një organ më i lartë se ne që merret me pjesë hetimesh me gjona, nuk kam se si shprehem, sepse është, unë me sa di unë s'kam i letër zyrtare që këtë çështë është pushu, edhe nuk kam se t'jap informacionin përderisa është në prokurori, e kupton? Okay. Gjithsesi, për çdo gjë, mate, për sa punonjës mirëmbajtje ka pasur nevojë, sepse ka disa lëvizje kurbe në personel, që do të thotë, këto zonjat më pas u bën punojse mirëmbajtje, pra kuzhinjerja dhe ndihmës kuzhinjerja, dhe më pas janë bërë po prap kuzhinjerë ndihmës kuzhinjere. Është organik, pra, unë kanë përgjegjës konviktit. Ja, lutem le ta mbaroj pak. Për një muaj ka pas konvikti nevojë për tre punojës mirëmbajtje, pastaj këto u bën prap kuzhinjer. Pra ka një lëvizje të çuditshme dhe kam informacion për këtë pjesë. Është përgjegjës i tyre dhe nuk ka informacion, por ama ka firmosur çdo muaj për t'ju dhënë rrogën. Ata për pjesën që kanë bërë kanë bërë punën e tyre, për sa kanë bërë punën normalisht e kemi bërë. Ai kanë bërë apo s'e kanë bërë? Po nuk e diun. Dimos kuzhinjera. Atë unë kanë përgjigje, më kanë për kë ka gatuar, ku konvikti është, domethënësit janë ushqyer me shërbim katerin. Kë ka ndihmuar? Po kuzhina të konvikti ka kanë kuzhina. Aty ka qenë po furnellat ishin të fikura. Edhe furra gjithashtu. Zoti janë ushqyer me ushqim katering. Ku kanë gatuar? Është një pyetje shumë e thjeshtë që s'ka nevojë edhe pse është po themi pjesa e hetimit të prokurorisë. Po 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 ne pikërisht përderisa është pjesa e hetimit të prokurorisë, nuk okay. Kemi informacion se ta është aty. Edhe një pyetje tjetër, nuk e përgjigje për këtë. Nëse është në hetim prokurorie. Në listën e produkteve që subjekti fitues kur më pas e keni kthyer me gatim ushqimin, pra keni pas kuzhinën keni gatuar aty, ka pas një sasi kafe, po themi 100 kg për 6 muaj. Kush ka pirë kafe nxënësit? Se me sa di unë është për sa kohë jam kënë unë aty me katering është mbyllë kur kam ikur për aty ka kënë shërbim katering. Ça bën më apo nuk e di. Dhe më para produkti kafe ka qenë në listën e produkteve që vinin në konvikt. Po për 1 kg me një llogari të thjeshtë dalin diku te 100 macchiato. Oh, 100 kg janë shumë më shumë macchiato se sa për 1 kg. Për 1 kg. Po. Tani këto macchiato, këto kafe, kush i ka pirë? Atëherë nuk besoj që në kohën time të ketë pas kafe aty. Nuk beson, do me thonë që edhe mund këtë patur. Ja ta sqarojmë? Ma të rego dikon se unë nuk e besoj që kohën time ka pas kafe aty është. Okay. Është besoj e pa mujtën, që të ketë pas kafe. Okay. Në vitin 2020 që është lidhur kontrata, po? Kafe.
Jemi në regull, 384 kg. Ka mundësi kënli? Tani... Firma ime këto të kafe, së përshë këtë? Nuk, zotëri, dëgjo, më rezulton që subjekti që ka sjell produkt, ka pasur në listën e produkteve kafe. Kush ka pirë kafe, nxënësit? Ka që shpytja është shumë e thjeshtë. Unë s'kam firmos një për kafe, nuk e kam i ditë. Këtu ka dy gjëra. Ose Elvisi ka firmosur, por nuk mban mend, ose dikush tjetër ka firmosur në emër të tij. Le të provojmë edhe një herë. Për lista e produkteve ushqimore për konviktin Dre Mjeda për periudhën 1/12/2020, 31/12/2020. Kafe 20 kg, pra është vetëm për konviktin. 20 kg kafe kush i ka pirë? Jemi në rregull bashkë. Si, jo, në rregull. Nëse doni informacion detajuar, ju lutem bëni një shkresë tek bashkia dhe ju kthejmë përgjigje. Këto dy pyetje ti ilustrova edhe me dokumentacion. Unë me sa di nuk kemi marrë ndonjëherë kafe, gjithsesi ti ndoshta edhe se më mend. Si konviktit, juve nuk e shikoni listën e produkteve që kanë ardhur? Po i kam pa, po s'e di. Nuk e rezulton që aty ka pas në listën e produkteve kafe? Unë s'e di që ka pas kafe, se mendoj që ka pas kafe. Elvisi se mendon se ka patur kafe, ndërsa letrat nuk kam se mendojnë, por faktojnë. Dhe janë të gjitha aty, në bashki. Edhe në spak, si që ne pohoj edhe vetë. Por, kemi edhe një pyetje të fundit për pingpongun me punojësit e konviktit, sa në kuzhinën që nuk funksionon, e sa në mirëmbajtjen e godinës. Ju keni qenë titullari atë institucioni në atë periudhë që bëhet fjalë. Si është e mundur që një muaj kuzhinjere, një muaj ndihmës kuzhinjere, edhe pse konvikti nuk ka pas nevojë atë periudhë për ndihmës kuzhinjere, dhe më pas janë bërë punëtore mirëmbajtje dhe pastaj prap kuzhinjere. Kush është përgjegjësi për këtë ndryshim pozicionesh punës dhe zonjat në fjalë, ju lutem, edhe diçka. Zonjat në fjalë kanë pasur një diplomë, një kualifikim që janë kuzhinjere dhe ndihmës kuzhinjere. Për juve ju kanë paraqitur dokumentacion? Një diplom, një dëshmi që jam ndihmës kuzhinjere, jam kuzhinjere. Atëherë ta thosh edhe për këtë pjesë, ka kërkuar informacion prokuroria, është çështë edhe nuk kam se jap informacion më tepër për pa marru prokuroria punë me këtë gjë. Por që ka i fiksuar me prokurorinë ky zotri. Por nëse, vazhdojmë me një detaj tjetër. Kur i keni lënë detyrën si përgjegjës të konviktit? Në shkurt 2022. Pra është e gjithë periudha për të cilën ne po flasim. Në janar, shkurt mars deri në prill të vitit 2020, me çfarë janë ushqyer fëmijët? Me catering apo furnitor, shërbim furnitor? Duhet të shoh dokumentet, nuk është se më imën tamam. Do të shoh një mesazh që pasi të shqyrtoni dokumentacionin të më ktheni përgjigje. Po, mund të bësh kërkesa ose të kthejmë përgjigje pa marrë. Dhe ne pa merak e bëm kërkesën. Përgjigja ishte po aq pingpong sa loja me punojësit e konviktit të shkollës Dre Mjeda Bushat. Sipas bashkisë, punojësit atje janë përdorur sipas nevojave të këtij institucioni. Pra, nëse ka pasur nevojë për lulishtare, merrej kuzhinjerja. Nëse ka pasur nevojë për bojaxhi, merrej ndihmës kuzhinjerja. Ndërkohë, që futjen e kafes në paketën ushqimore të nxënësve, bashkia Vaudes përgjigjet se çdo produkt konsumi është përdorur në funksion të nxënësve. E pra, për këtë, kjo bashki është kaq e veçantë. Edhe për ne. Edhe diçka të fundit. E kujtoni kujdestarën e konviktit që na hapi deri në nisje të kësaj historie? Në fakt, me letra është punonjës i qendrës kulturore e Vaudejës. Kujdestarin e konviktit e bën për hobi. Çefe çefe kjo dynja.